Përshëndetje të ndëruar shikues, ky është edicion i lajmeve i orës 15. Sekretari i ri i përgjithshëm i NATO-s, Mark Rutte, e ka cilësuar situatën e sigurisë në Kosovë dhe në gjithë Ballkanin Perëndimor si të brisht, teksa ka shprehur shqetësim edhe për faktin që dialogu mes Prishtinës dhe Beogradit nuk po përparon ashtu siç duan. Në një prononcim për mediat, Rutte ka bërë të ditur se situata e sigurisë në Kosovë dhe misioni i KFOR-it do të jenë temat që do të shqyrtohen në takimin e ministrave të mbrojtjes. For the long haul, if necessary, we will keep... Situata në Ballkanin Perëndimor mbetet shqetësuese me kërcënimet secesioniste në Bosnjë-Hercegovinë, me situatën e brefsh të sigurisë në Kosovë dhe progresin e vogël në dialogun e lecuar nga Bashkimi Evropian, mes Beogradit dhe Prishtinës. Rusia po ashtu po bën përpjekje për ta penguar demokraci në rajon, për mes kërcënimeve hibride dhe kibernetike, për fshir edhe dezinformimin, po përdor ndjesit e brendshme për të krijuar ndasi. Pa dyshim, këto tema do të jenë në agjendë dhe të jeni të sigurt që bëjmë gjithçka për ta mbështetur Ballkanin Perëndimor. Kryetari i Komisionit Parlamentar për Legjislacion nga Vetëvendosja Adnan Rustemi tha se mungesa rezultateve në dialogun e Brukselit nuk është për fajin e Kosovës, por është pasojë e qasjes destruktive të Serbisë, e cila sipas tij nuk po e zbaton marrëveshjen për normalizim të marrëdhënieve. Në një intervistë për televizionin 21, Rustemi tha se Kosova nuk duhet të paguajë çmimin për shkak të qasjes së Serbisë në dialog. Deputeti Rustemi kërkoi nga BE-a heqjen e masave ndëshkuese. Kemi një zvarritje për heqjen e masave ndëshkuese ndaj Kosovës. A mendoni se po lidhen të kjo çështje me rezultatet në proces të dialogut sa i përket respektimit marrëveshjes? Po ndërlidhja është e gabueshme, nëse veç është duke ndodhur. Këto masa kanë qenë të padrejta që në krye të herës dhe ato natyrisht nuk do duhet të vendoseshin, por me që janë vendosur një procedurë krejt tjetër brenda Bashkimit Evropian, tash po kërkohet heqja një procedurë tjetër nga mënyra se si janë vendosur. Këto masa duhet të hiqen sa më parë, sepse jam edhe të pa kuptim të apërvecë, të pa drejta. Kosova është parë konstruktive në dialog dhe ka qenë vazhdimësi. Ne jemi të interesuar për dialog e normalizim, po për normalizim të mirëfes. Naturisht, tri kërkesat e Zotit Kurti janë tri kërkesat të cilat e qartësojnë situatën. Së pari duhet të dozohet Radu Qiqi për aktin e agresionit dhe sulmin terrorist, ndërkohë që duhet të rigjit letra e ish kryeministës serbe zonjës Brnabić, dhe marrëveshja duhet të nënshkruhet për të siguruar se nuk shkitet, që respektohet, sepse ne kemi parë veprime të drejtë për drejta dhe formale edhe në teren të Serbisë kundër marrëveshjes bazë të Brukselit. Përkohë që masat janë të pakuptimta dhe duhet të hiqen, nuk ka asnjë arsye që të mbetë në fuqi. Si shihni këtë çështje të Bashkimit Evropian, sepse edhe Zelenski stanë tha për televizionin ton se është çështje e kryeministrit ose qeverisë lidhë mësht. Kjo përgjigje erdhi pas kërkesës së kryeministrit për vendet anëtare të BE-së të marrë një vendim të tillë. Është detyrë, është përgjegjësi e kryeministrit të Kosovës për të kërkuar në çdo forum heqjen e këtyre masave pa drejta ndaj Kosovës. Dhe do ta bëj, përkundër se i pëlqen ose jo zotit Stana. Domthonë, do ta bëj kryeministri i Kosovës, do ta bëj ministrat e qeverisë së Kosovës, do ta bëjmë ne deputetët sepse besojmë që ato janë të padrejta, që në bazë edhe nuk kanë asnjë kuptim tashmë. Ndërlidhja është përveç se e pa drejt, e gabushme është dhe nuk i kontribon as procesit të dialogut. Procesit dialogut ndodhë një udhëkrysh për shkak të cilës së pa përgjeshme të Serbisë, e cila refuzon të nënshkruaj marrëveshjen bazë të Bruxellit, refuzon të zbatojë atë dhe insiston ose angazhohet në vazhdimësi për ta shkelur. Kjo marrëveshje është shkelur tashmë disa herë nga ona e Serbisë, ndërkohë që nuk kemi pasur reagim të vendosur të drejtë për drejtë të Bashkimit Evropian si facilitues i këtij procesi. Nuk mund të paguaj Kosova çmimin e destruktivitetit të Serbisë. Po kur zënë Bashkimi Evropian me rezultate konkrete? Po plani rritjes është plani për bipazën e reformave. Do më thonë, Kosova ka dorëzuar planin e reformave, ato janë miratuar tashmë nga Bashkimi Evropian. Dhe unë mendoj që ndërlidhja e planit të rritjes duhet të bëhet në raport me përmbuqjen e reformave. Nuk mendoj që duhet të devijohet të kriteri me një proces që nuk varet vetëm nga Kosova. Do më thonë, në përsëri po them, dialogu, normalizimi, varet nga vullneti i sicilis pak. E pse duhet të paguaj Kosova çmimin e destruktivitetit të Serbisë?
Domthonë Serbia nuk ishte interesuar thelbësisht as për dialog e as për normalizim të raporteve, ndërkohë që po tenton të fitoj në kohë dhe natyrisht të përfitoj financiarisht nga Bashkimi Evropian pa hequr dorë nga koordinimi politikës jashtme dhe të sigurisë me Federatën Ruse dhe me Kinën. Aja vazhdon të armatozën nga Rusia dhe Kina, vazhdon të ketë bashkëpunim të ngushtë me Rusinë, vazhdojnë zyrtarët e lartë të qeverisë sërbisë të vizitojnë Moskën dhe të koordinohen të takon me Putinin, nuk vendosin sankcione Rusisë si ka bërë e gjithë Evropa, ndërkohë që tentojnë të përfitojnë edhe financiarisht nga Bashkimi Evropian. Prandaj, nuk duhet të ndërlidhet të rruga integruese e Kosovës me sjelljen e Serbisë. Vlerësimi, qoftë në raport me procesin e integrimit, qoftë me planin e rritjes, e mbështetjen financiare, duhet të bëhet vetëm në raport me reformat që ka planifikuar qeveria e Kosovës dhe institucionet e Kosovës dhe përmbushjes së tyre. Gjykata Supreme e Kosovës ja ka lënë në dorë trupit gjykues në rastin e Banskës që të vendosë për çështjen e gjykimit në mungesë ndaj 42 të akuzuarve që gjenden në Serbi. Në një përgjigje për Radio Televizionin 21, Supremja tha se asnjëherë nuk jep mendime juridike për dilemat që i ka gjykata e shkallës së parë në interpretimin e ndonjë dispozite gjatë procedimit të çështjeve të hapura penale. Gjykata Supreme konsideron se është në diskrecionin e gjyqtarëve që të vendosin ashtu siç e vlerësojnë, thuhet në përgjigjen për Radio Televizionin 21. Reagoi avokati familjes së rështerit të vrarë në sulmin terrorist në Banskë, Afrim Bunjaku, Tarjanit Koci, duke thënë se nëse Gjykata Supreme nuk jep mendim juridik për gjykimin në mungesë ose jo të 42 të akuzuarve që gjenden në Serbi, atëherë kush do ta bëjë këtë? Sipas tyre, nëse një gjë e tillë, atëherë kush do ta bëjë këtë, duke shtuar se do të ishte mirë që procesi vazhdonte në gjykim në mungesë pro, që për këtë do të vendos trupi gjykues. Zoti Koci, Gjykata Supreme bëri të ditur për Radio Televizionin 21 se tashmë i ka kthyer përgjigje pra mendimin për gjykimin e mungesës e jote të akuzuarve që gjenden në Serbi gjykatës themelore, duke thënë se është në diskrecionin e gjyqtarëve të rastit të vendosin siç e vlerësojnë ata dhe duke thënë që gjykata nuk mund të jap një interpretim për këtë çështje. Si e shihni këtë çështje në fakt ju? Gjykimi në mungesë është një institut i ri juridik dhe nëse nuk e jep Gjykata Supreme kush do të hep, si do qoftë, ja pas kanë hapë rrugën kryetarit trupi gjykus që me vendosë dhe kjo pastaj me u sistemu si praktik juridike. O, që ka presni në fakt tashme pas kësaj o qështje? A presni që trupi gjykus të vendosë për gjykimin e mungesë apo jo? Unë me qenë në vend të gjyqtarit, kisha vazhdu tutje me gjykim në mungesë, si do qoftë, ai është diskrecion i tij, le të vendos ai, le të interpreton si don, ne vetëm do t'i bindemi urdhave të tij dhe do të vazhdojmë me tutje. Në rast se nuk vendos trupi gjykues për gjykimin e mungesë, sa do të mund ta zvarrisë procesin në këtë rast, pasi që siç e dim, ata gjenden në Serbi dhe nëse nuk lëvizin prej Serbisë, nuk mund të arrestohen. Shifeni, ka forma juridike se si të vazhdoj kjo tutje. Ata 42 persona sa mbajnë men, janë gjithë tash në kërkesën e kuqe të Interpolit, red notice, kështu që ata nuk kanë jetë më normale, si do qoftë kjo dhe si do, sigurisht do të jetë edhe kusht për Serbinë që të hyjë në Bashkimin Evropian, dhe une besoj pas një kohë që ata dhe do të dorëzojë Serbia. Po, në rrasë nuk i dorëzojnë fara, duhet të ishte një presion me ishtuar në taj Serbis për ta bërë një gjithë të tjilë? Nuk do të mund hyrë në Bashkimin Evropian dhe gjithë ata që janë të akuzuar nuk do të mund dalin prej Serbisë. Ndërkohë në proces gjyqësor janë tre të tjerë të akuzuarit për këtë rast, kur do të mbahet seanca radhës, jeni avokati familjes Bunjaku, jeni do të thotë i përfshin në këtë proces gjyqësor dhe çka presni tutje? Avokatët e të akuzuarve tani kanë 30 ditë që t'i kundërshtojnë provat eventualisht dhe të kërkojnë që të hudhet akt akuza pas asaj. E merë gjykata e shkallës parë vendimin, në atë vendim avokatët pasaj kanë drejt të bëjnë ankesë, kështu që kjo tash do të merë pak kohë, derisa plotësohen gjitha ato kërkesat formale, procedurale dhe vazhdojmë ma tutje pas një pengjet gjykimi. Po, si shi një vendim konkret, edhe pse është herët ende, mirë po, çfarë janë përshmëri tuaja për këtë gjykim? Pa dyshim se do të dënohen gjithë për shkak se ka provat forta dhe pse është gjykimin fillim, provat janë të pakundërshtueshme, kështu që unë nuk kam dilema se këta a do të dënohen ajo, vetëm është pyetja sa do të dënojë gjykata. Faleminderit shumë për bisedën e ndërruar. Faleminderit.
Ministre e drejtësisë Elbulena Haxhiu ka kritikuar Unmikun dhe Uleksin se nuk i kanë adresuar siç duhet krimet e luftës, duke thënë se një gjë e tillë e paraqet tendencë për balancimin e krimeve nga Serbia në Kosovë. Në konferencën ndërkombëtare të organizuar nga qendra kosovare për rehabilitimin e të mbijetuarve të torturës, ministra Haxhiu tha se atë që nuk e kanë bërë institucionet shtetërore, e kanë bërë organizatat e shoqërisë civile. Institucionet nuk e kanë bërë me kohë, e kanë bërë organizatat e shoqërisë civile në Republikën e Kosovës. Mendoj që as Unmiku, as e Uleksi nuk i kanë adresuar si që duhet krimet e luftës. Edhe atyri u ka munguar vullneti, madje e konsideroj që ka qenë edhe politike. Një farë tendence për të bërë balancë ndërmjet krimeve që i ka kryer Serbia në Kosovë dhe ndonjë krim tjetër që ka mund të jetë individual dhe jo nga ushtria shqiptare e Kosovës. Pra kam përshtypjen që qëllimshëm nuk janë trajtuar si që duhet dosjet e shumta të krimeve të luftës. Nuk e kemi parë drejtësinë nga këto misione. Policia ka dhënë detaje lidhur me kontrollin dhe mbylljen e komunës paralele të Skënderaj që vepronte në Mitrovicë të Veriut. Në raport bëhet e ditur se gjatë kontrollit janë gjetur dhe konfiskuar dokumente të falsifikuara. Njësitë policore kanë zhvilluar kontrollin në objektin në pronësi të Trepçës, pasi që në atë lokacion ishte duke funksionuar komune paralele e Skënderajt. Gjatë kontrollit janë gjetur dhe konfiskuar dokumente si dhe pajisje të cilat vërtetojnë se në këtë objekt ilegal janë lëshuar dokumente ilegale të falsifikuara. Rasti vazhdon të tohet, thuhet në raport. Raportin e policisë Kosovës. Banka Botërore ka bërë të ditur se Kosova ka numrin më të madh të papunëve në rajon. Në Kosovë, përkundër përfitimeve të fundit, vlerësohet se vetëm 37.1% e popullsisë në mosh pune është e punësuar, thuhet në raportin e fundit të Bankës Botërore. Ruajtja e ritmit të rritjes, shkalla e punësimit në vendet e tjera të rajonit sipas raportit, ka shënuar përmirësim duke arritur në 48.5% këtë vit. Në Shqipëri, në fund të vitit 2023, shkalla e punësimit ishte 66.7%. Për pasojat e inflacionit në ekonominë e vendit tonë ka folur profesori ekonomisë Muhammed Mustafa. Ai tha se inflacioni në Kosovë nuk ka pasur ulje, por vetëm është ngadalësuar dinamika e rritjes së tij. Sipas Mustafës, rritja e vazhdueshme e inflacionit në 3 vitet e fundit e ka dëmtuar standardin jetësor të shqiptarëve për të paktën 20% dhe ka shkaktuar një çrregullim të treguar. Ai ka vlerësuar se institucionet përkatëse nuk kanë ndërmarr masat e nevojshme për të vënë situatën nën kontroll. Rritet e inflacionit, do më thonë inflacioni, rritet nëse indeksi përgjithshëm i çmimeve ka një nivel më të lartë krahasim me periudhën paraprake. Në opinion shpeshherë po thonë ka rënë inflacioni. Në vërtet, inflacioni nuk ka rënë, norma e inflacionit nuk ka rënë, por ka rënë dinamika me cilët rritet inflacionit. Dhe sa për shembull në vitin 2022, inflacioni Kosovë ka qenë vit për vit, që ose matën krasim me vitin para prak, me 2021, ka qenë 12%, vjetë për shambull, si vjetë, që ose marëm fundin e gushtit, krasim me nivel në shmime të gushtit vitit 2023, shmime të janë rrëth 2% më të larta. Mirë po problemi inflacionit në Kosovë, që ose marëm aktualisht, një rritje 2% e çmimeve të inflacionit është brenda standardeve, nuk do duhet të shqetësonte shumë opinionin dhe publikun, por problemi është se na kemi një inflacion të kumuluar i cili nuk është adresu në kohë me masat përkatëse. Do me thonë, që ose marrim prej vitit 2020 deri me tash, indeksi përgjithshëm i çmimeve është rrit ma tepër se 20%, por ma problematike për Kosovën është rritja e çmimeve të shportës 50%. Do më thonë, që se shojmë strukturën e popullatës, ajo, do më thonë, pjesën më të madhe të buxhetit e shpenzon për shpenzimet e shportës. Do më thonë, për ushqim, për energji elektrike, për konsume të përditshme, dhe shumë më pak për nevojat e tjera. Pra ndaj që se 70% e buxhetit nevoja familjare se 60% shkon për shportën, atë rritja 50% e çmimeve, do më thonë, e ka godit standardin e jetës seriosisht. Pse e ka godit? Për arsye se nuk ka ekzistu, ka rënë
për aqë kalon fuqia blerëse e konsumatorve që do të thëtë paga reale është zvoglu. Tash kemi një rritjet paga, për shumë pensioneve 20%, por pensionerët ato 100 euro, 200 euro i shkojnë këtë përushime për borga, do më në shkojnë në shport. Ata 50% veç ju ka zvoglu vlera blerëse e, po thëmë dikon, nashtar 70-80% e popullësisë Kosovës. Prandaj, inflacioni, dhe më thonë, ka ndiku në goditjen e standardit. Edhe politikat ekonomike, në të vërtet, kanë qenë disa politika intervenime, her pas hershme, në formë dimave, dimat nga 50 euro, nga 100 euro, por ato kanë pasur një efekt momental. Dhe më thonë, në kemi masa sistematike, me të cilat do të përballohej më lehtë ky inflacion, prandaj ekziston pra një farë hapësire e pambuluar me politikat ekonomike për të neutralizu efektet negative të inflacionit në standardin e popullatës. Iniciativa Core Watch ka thënë se Ministria e Mbrojtjes ka neglizhuar çështjen e furnizimit me ushqim për FSK-n, pasi si pasaj ka qenë planifikuar që aktiviteti i prokurimit për shërbimet me ushqim të fillonte më 23 shkurt, por që Ministria nuk ka vepruar. Si pas kësaj iniciative, vlerëson se Ministria ka shkelur ligjin për prokurimin publik duke zhvilluar procedurë të negociuar pa publikimin e njoftimit për kontrat, duke u thirrur në emergjenca ekstreme. Si pas kësaj iniciative, emergjenca e shkaktuar me ushqim i atribuohet mosveprimeve dhe neglizhencës së ministrisë. Instituti i Kosovës për drejtësi tha se deputetët e televizijës vetëvendosje kanë shkelur kushtetutën duke bojkotuar tre seancat e arzakonshme të thirura nga opozita. Deputetët e pushtetit bojkotuan seancën për komunikimet e Mimoza Kusari Lilës me krye terroristin Milan Radojqic, për mungesën e ushimit në forcën e sigurisë dhe për procesin e për logaritjes së borxheve të kompanive ambalanzhuese të ujit dhe mënyrën e shlyerjes së këtyre borxheve nga Ministria e Mjedisit, Planifikimit Hapsinor dhe Infrastrukturës. Ky bojkot, si pas tyre, përbon shkelje të besimit të qytetarëve dhe detyrave si dhe përgjegjësive si deputet i kuvendit dhe si partia më e madhe parlamentare. Ju faleminderit për vëmendje dhe miru pafshim në edicionet e radhës.